keni parë ngjarje në shkollën në fakt Kryeqendra e Veriut shpesh herë është njohur për ngjarje të cilat kanë shqetësuar dhe kryesisht janë përplasjet mes grupeve. E ka të vështirë policia të zhvilloj punën e vetë në atë teren dhe fakti që ka shpesh herë ngjarje të tilla, a mund të dyshojmë që pikërisht këto grupe kanë lidhje me eksponentë policisë? Pikës parë njëherë, dua të them që në Shkodër, e kam thënë edhe herë tjetër, ri përsëris, policët duhet të marrin vështirësi punën, kuptimin thojse. Sepse krimi në Shkodër ka arritur në atë nivel që, edhe në shumë vende të tjera, po me që po diskutojmë Shkodrën, ka arritur në atë nivel që nuk e ka shumë problem se e në punën e sistemit policës ose jo. Ndoshta për shkak të egërsisë dhe potencës që ata kanë, ndoshta edhe për shkak të disa raste. Shpatat e ngrota, po, do të përmend atë, po edhe të disa rasteve, le të themi që kanë dalë që ai zotëria nuk më kujtohet emri që spiononte një grup për një llogaritë një grupi tjetër, shef krimit, domethënë është skandaloze. Pra, unë për vendimin tim, për njohurinë time dhe për shkak të punës që kam patur raste të bëj ekspertime për edhe në atë qarkë dhe kam vajtë në gjykat. Është një qytet i mrekullueshëm, me njerëz të mrekullueshëm, domethënë, me ujë, me liqen, me lom, me mal, me det, nuk di se ai mungon gjatë i qytetit, në kuptimin e resurseve natyrore. Me përshtypje shumë të mira kështu për qytetarët, por është shumë i përfshirë në krim. Nëse e kthehemi rastit, nëse e kishit fjalën për shoqërimin e bajrave, domethënë, një nga këta bajrat vllai madh, nuk e di kush është. Do doja e para i thash gjitha këto vështirësi, por tek e fundit njeriu merr një detyrë dhe nëse e bën mirë, nëse e bën le të largohet domethënë. Por ndihmës të shtuar duhet këtë shteti për Shkodrën. Jam i mendimit që Shkodra është aq problematike sa duhet ta ketë rënë aty stacionare ose të krijojë një repart special të vetin domethënë në kuptimin e kontrollit të situatave, por duhet të themi, u shoqërua bajra, për shembull, dua të di tani dhe po ja ulë kështu minimalisht, kështu modestisht ju ose detyrë. Është sekuestruar mjeti blinduar i bajrave? Sepse mjetet e blinduar lëvizin të këtij grupi lëvizin ndjeshëm në shkollë. Asgjë personale me asnjëri, domethënë. Po shteti si thash duhet të jetë kohë. Dikujt i sekuestrohet, shkohet në banesë, sik të momente ke vendosur shumë të rrezikuar për ball tjetër. Sepse e dyshuara Elton Hatos më duket ishte ajo makina. Vajtën ata dhe shqyqyr që ishte blindruar që shpëtuan, unë si jam që duhet të vritën njerëzit, por kini parasysh që sigurie që përparësie e jep. Për më tepër, futja vënë në dispozicion i mjetit blinduar. Pra, nëse mjetet i blinduara do lejohen, duhet lejohen për të gjithë, kuptohet janë të regjistruar, ndoshta edhe me GPS-et, dijen dhe kur lëvizin, këtë gjë ka mënyrë organizuar, nëse nuk lejohen, tash jo për grupin që na favorizon politikisht duhet lejuar dhe grupi tjetër duhet luftuar dhe vendosja këtyre pabarazive çon ke vetë gjysia së zonë.